Në takimin e radhës me rritjen e vullnetarëve mbështetës të Partisë Socialiste, kryetari i Selisë Rozi Edi Rama është ndalur në Librazhd. Politikat e ndjekura nga qeveria që sipas Ramës kanë dhënë në pa korrupsionin dhe pa aftësinë e kësaj majorance, kanë qenë në fokus të fjalës së tij. Rama është shprehur se vizioni socialistëve për një politikë të re synon rimëkëmbjen e Shqipërisë nga bataku që e ka futur kryeministri dhe kabineti i tij. Ne nuk kemi ardhur këtu për të bërtitur poshtë Sali Berisha. Ne kemi ardhur këtu për të ngritur lartë Shqipërinë duke ngritur lartë njëri tjetrin. Ndërprerja për një moment e energjisë elektrike i ka dhënë shkas kryes socialistit të risjellë në vëmendje premtimin e qeverisë për 24 orë drita dhe të shprehet se realiteti errësirës është i prekshëm në çdo rreth të Shqipërisë. Mjafton që të ketë drita në Tiranë dhe në 2-3 qytetet më dha, dhe për ta kjo është një punë e kryer, ndërkohë që për ne nuk mund të ketë një Shqipëri europiane në Tiranë dhe një Shqipëri mesjetare që jeton në fshat apo në qytetet si Librazhd.